Tarifa prej 10% e vendosur nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, u bë mollsheri ndërmjet presidentes së vendit Vjosa Osmani dhe qeverisë në detyrë. As pa u bërë 24 orë nga vendimi i Trumpit, presidenti i vendit Vjosa Osmani kërkoi nga qeveria në detyrë që t'ia heqë tarifën SBA-ve, sepse tek e fundit vendimi i Trump është reciprocitet. Sot zyrtarisht e kërkova qeverisë së Kosovës që të pezullojë tarifat e importit për të gjitha produktet amerikane, një hap i rëndësishëm për të thelluar lidhjet ekonomike me aleatin ton më të ngushtë dhe për të dërguar një mesazh të qartë se Kosova është e gatshme për një marrëdhënie më të fuqishme me Shtetet e Bashkuara, me një vizion të qartë që do t'i bënte të dyja vendet tona më të forta, më të sigurta dhe më të begata, shkroi presidentja. Po kjo duke se si pëlqeu fare ministrit në detyrë të financave Hekuran Muratit, i cili ja ngjei me minuta emailin e presidentes dhe postimin e saj në rrjetet sociale. Kërkesa në email ishte dërguar në adresë të qeverisë në 17:39 minuta, ndërkaq kjo gjë ishte bërë publike në rrjetin social X në 17:42, veç 3 minuta më vonë, shkroi ministri. Për të vazhduar, Hekuran Murati shkroi: shfrytëzoj rastin përmes këtij postimi që të njoftoj presidenten, por edhe qytetarët që si kabinet qeveritar ne veç se kemi qenë duke shqyrtuar këtë temë dhe kurdo që merret një vendim patjetër që do t'ju njoftojmë me kohë. Pas kësaj, këshilltari për media i presidentes Bekim Kupina ishte i ashpër me Muratin. Ai tha se ministri Murati është njeriu i fundit që mund të flasë për seriozitet. Tutje Kupina e përshkroi Muratin si një njeri që ende nuk e ka kuptuar se udhëheqja e shtetit është punë 24/7 e jo që përfundon në orën 16. Një njeri që ende nuk e kupton që sipas kushtetutës dhe komentarit të kushtetutës objektiva dhe politikës së jashtme i përcakton institucioni i presidencës, që nuk e kupton që këto gjëra nuk janë thjesht veprime ekonomike, por veprime strategjike. Kupina gjithashtu ja kujtoi Hekuran Muratit se presidenti ja udhëheq me politikën e jashtme dhe se kjo temë është e kontekstit strategjik. Ndërkohë, Oda Ekonomike Amerikane gjithashtu kërkoi që të hiqet tarifat nga Kosova. Në dritën e vendimit të fundit të administratës amerikane për prezantimin e një strukture të re tarifore për mallrat e importuara, e cila afekton edhe Kosovën. Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë beson se ky është momenti i dur që Kosova të shqyrtojë zbatimin e një angazhimi të njëanshëm preferencial tregtar për Shtetet e Bashkuara, duke hequr në tërësi tarifat doganore për mallrat e importuara nga ky vend. Po ashtu nga Partia Demokratike e Kosovës, nënkryetaria Vlora Çitaku shkroi se nëse PDK-ja udhëheq qeverinë e re, do të hiqen të gjitha tarifat ndaj SBA-ve menjëherë.